prej disa ditësh ka nisur puna për ndërtimin e kurudhës Tiran-Durrës dhe Tiran-Rinas. Me përfundimin e kurudhës, distanca Tiran-Durrës do të përshkohet për 22 minuta, ndërsa Tiran-Rinas për 12 minuta. Për disa ditësh, mjetet e rënda kanë nisur punën për largimin e shinave ekzistuese dhe shtrimin e traseve të reja. Aktualisht punimet janë përqendruar te kish stacioni i trenit në Durrës, aty ku do të ndërtohet stacioni i ri. Ky investim do të sjellë më afër Durrësin me kryeqytetin. Burime nga drejtoria e përgjithshme e Kurudhës thanë se janë kryer 40% e punimeve dhe janë shtrirë shinat në zonën e Vorës, ndërsa kanë përfunduar tetura. Puna po përqendrohet në ndërtimin e terminalit. Grupet e punës kanë përpiluar 200 dosje shpronësimesh që prek investimin nga Vora në Rinas, që arrin vlerën e afro 3 milion euro.